Zoti Mustafaj, 30.33% i kthehemi prapë përqindjeve, por këtë herë jo për të folur për shifrat, sepse arsyet janë pak a shumë qarta, por ama kjo nuk do të thotë çka patur indiferentizëm, se ndonjëherë mungesa e votës është edhe një mungesa e shkuarit për të votuar është edhe një lloj proteste. Dy bashkitë më të mëdha, në të cilat vëmendja ka qenë më e përqendruar gjatë gjithë kohës dhe vëmendja vijon të jetë e përqendruar për rezultatin, me kandidaturat më të forta, qytetarët tregojnë më indiferent. 29% Shkodra, 26% Durrësi. Më interes ka patur Dibra apo edhe bashkitë e tjera më të vogla. Si ka mundësi? Çfarë treguesi është? Nëse marrim parasysh që janë pas Tiranës dy qytetet kryesore të Shqipërisë, qoftë për nga historia, qoftë për nga numri banorëve tani, atëherë ne këtu duhet shohim një për kulturën politike shqiptare, për gjendjen, për marrëdhëniet e politikës me opinionin publik, duhet shohim një shqetësim të madh sepse në qytet të mëdha, atje ku është qytetaria në kuptimin në polis, në kuptimin që ka te Platoni, këta njerëz janë bërë indiferent ndaj politikës. Sepse në të gjithë argumentat që ne përmendëm që parë, nuk çojnë deri në një pjesëmarrje kaq të ulët. 26 apo 29%. Edhe një diferencë goxhat madhe me zgjedhjet. Po, me zgjedhjet e para 10 muajve. Pra në këtë kuptim ka një gjë që duhet ta shoh politika në vetvete si mund ta zgjoj më mirë në mënyrë më të ndershme dhe ta bëj proaktiv opinion publik në... Po, shifrat e ulta në votim, në favor të kujt shkojnë, se zakonisht thonë shkojnë në favor të qeverisë. Me këtë logjik duhet besojmë se Edi Rama për herë të parë merr Shkodrën. Shkojnë, nuk duhet të bëj prognoza, por në përgjithësi shkojnë në favor të qeverisë. Do më thënë, dikur, kur unë isha pjestar në Garuës në për fushata, në shumicën e zonave elektorale ku pjesëmarrja në votime shkonte mbi 55%, Partia Demokratike fitonte. Pra, në atë kohë ishte diskutoi 9-50% ishte shumë rallë, ose 9-25%. Pra, në këtë kuptim, gjithmonë pjesëmarrja e ulët i shërben Partisë Socialiste, i shërben qeverisë, dhe sidomos në kontekstin e tanishëm, ku siç thamë këtu, pak më parë, në punëdhënësi më i madh është shteti në këto bashki, dhe duke qenë punëdhënësi më i madh, e ka të sigurt që kontingjenti vet i votuesve shkon në qendrën e votimit. Dakor, po ama ky është një paralajmërim shumë i fortë për zgjedhjet e vitit të ardhshëm, ato totale ku shteti vendor. Në rast se ndjes, në rast se majoranca aktuale merr edhe Shkodrën, do thotë ka marrë krejtësisht Shqipërinë. Çdo fije të pushtetit, se deri dje thoshim që Shkodra e vetmi që nuk ka arritur të marrë Edi Rama, por merr çdo fije të pushtetit. Çfarë bëhet me proceset në vazhdim, zoti Mustafaj? Në rast se vijohet me titullin logjik, gjithmonë dhe në rast se ne e marrim të mirëshon këtë lloj presioni. Po në çfarë bëhet? Duhet që Partia Demokratike, opozita në përgjithësi dhe kur kthem Partia Demokratike duhet të fillojë një proces bashkimi i dy krave të Partisë Demokratike, dhe ai që del i pari tani në këtë lloj testi, ai që del i pari duhet të tërheq pas vetes atë që del i dyti, flas brenda, duke i parë brenda, pra ai që merr më shumë vota në këto votime, duhet absolutisht të tërheq pas vetes dhe të nënshtrohet një procesi të përgjithshëm votimi të gjithë demokratëve atë që bën më pak. Në qoftë se Komisioni i Rithemelimit del me një diferencë të dukshme më shumë vota se sa Partia Demokratike e Bashës, atëherë Partia Demokratike e Bashës duhet i bashkangjitet nëpërmjet një kongresi apo të gjenden format e mira që t'i bashkangjitet grupit që është i pari që ka mbështetjen e bazë. E qartë, po ju e keni parë për gjatë javëve pararend se të gjitha alibit që janë nxjerrë në rast se ndodh një gjë të tillë. Në qoftë se sa gjatë ka që të ketë një lloj ndërgjegjësimi, në rast se ndodh kjo gjithmonë. Ne jemi këtu për të thënë çka do të ishte e mira. Unë jam këtu për të thënë se çka do të ishte e mira e Partisë Demokratike. Në qoftë se nuk ndodh, atëri duhet që vetë demokratët edhe ata që kësaj herë kanë votuar për Partinë. Dakor. Në rast se ndodh e kundërta. Në rast se ndodh që kandidaturat e Lulzim Bashkës marrin shumë tepër vota se sa kandidaturat e në mënyrë absolutisht të qartë duhet që Komisioni i Rithemelimit të bashkangjitet Partisë Demokratike, por gjithnjë në rast se Basha do i pranojë.
Nuk mund të mos i pranoj. Se pjesë më të madhe ka përjashtuar. Jo, ata janë edhe un jam antar i Partisë Demokratike, jam votues, nuk mund të mos i pranoj Basha këtë. Nuk mund të mos i pranoj. Pra duhet ai ka shpallësit pra, pra në të dy raste thoni ju ky proces duhet të shkojë në bashkimin e Partisë Demokratike. Ky proces duhet të shënoj ribashkimin e Partisë Demokratike në mënyrë të pashmangshme, ndryshe fatet e demokracisë në Shqipëri, fatet e përfaqësimit politik demokratëve janë të kërcënuara seriozisht. Ajo që ngrej një pikpyetje shumë të madhe, është të shojmë se cila do t'jenë reagimet pas shpalljes së plot të rezultateve. Edhe po ashtu, ajo që ngrej një pikpyetje shumë të madhe, është çfarë do të ndosë me një mazhorancë që merë të tëra pushtetet në rast se triumfohet nga Partia Socialiste edhe në këto gjashtë bashki dhe që nuk është në një çudi që të ndosë. Nuk, është një, nuk do të ketë në një surprizë, se s'ka si bëhet më e keqe kjo qeveri. Jo, po kryojt një loj stagnacion në këtë gjëndje? Jo, po i kishtë ajo gjitha, i kishtë gjitha pushtetet. Fakti që ishte Voltana Ademi, e cila nuk ishte me një mandat të konfirmuar nga zgjedhësit, po ishte për shkak të kandidatit që vuri Partia Socialiste në Shkodër. Pra, për një gjë që ka të bëj jo me votat e shqiptarve, e shkodranve në këtë rast, në këtë kuptim, Partia Socialiste i ka të gjitha pushtetet në Shqipëri, që nga pushteti më i parëndësishëm e derë të pushteti shumë i rëndësishëm. Interesante do tjetë të shifet çfarë qëndrimi do të mbaj Partia Socialiste për zgjedhjen e presidentit, nëse do t'i marrë të gjitha pushtetet apo jo. Kemi ko, për kemi të patën deri në kori. Kemi ko, por dua të them se presidenca gjithsesi sa do që ka... Një president që zgjidhet me 71 vota nuk ka asnjë surprizë. E ka humbë shumë peshën, por nga pikpamja simbolike ka një rëndësi. Nuk mund ta, me qënë se u prek kjo çështje, nuk mund shihet një çështje mbyllur në momentin kur Edi Rama ka bërë qartë, kur është pyetur për një president konsensual me këtë abi konsensus, si tha, unë nuk di kush është kryetari i Partisë Demokratike. Kjo është pra edhe kur është pyetur Alibia. Po, është kjo mënyra për të bërë ironi dhe Edi Rams, por duhet ta marrë seriozisht, besoj unë. Do të thon, shpresoj. Duhet ta marrë një nga këshillat që i kanë dhënë në 2000 kur u zgjodh Lulzim Basha në kryetar bashkie, nuk mbaj mend unë. Në 2011. 2011. Në 2011, një mik shumë i rëndësishëm i Partisë Popullore ka thënë mua, para se të bëshin zgjedhjet, pra kur ishte, para se të fillonte ndoshta fushata për bashkinë e Tiranës, një mik shumë i rëndësishëm ka thënë nëse do të jepja një këshill Berisht, do të ishte që nuk duhet të marrë të gjitha pushtetet. Pra i kishte parasysh dhe që bashkia e Tiranës duhet të rri opozitë në mënyrë që të ketë një pushtet. Të ketë një pushtet, ketë ndarje pushtetit. Po, sepse nuk duhet ndjehet socialiste të pa përfaqësuar. Sot kjo po shkon në ekstrem fare, do të thënë me nga Edi Rama. Bëri zgjedhjet lokale pa opozitën gjithë. E kuptoj. Por ama justifikimi, dhe kjo është drejt që mund të thuat dhe çdo kush mund ta thojë, që ky është vullneti i popullit. Pavarësisht gjitha pretendimeve, dhe këtu ngrem atë pikpyetjen tjetër, çfarë mund të thotë me popullin shqiptar? Si është e mundur që drejtohen gjithë drejt një force politike, sepse zoti Mustafaj, që ne të jemi të ndershëm me veten, sado të blihen dhe shiten vota, sado manipulime të ketë, në rast se ka një vullnet masiv, ju e dini fare mirë që ai përmbys gjithçka. Dhe indiferenca që ne shohim në këto zgjedhje është tregues i qartë që njerëzit nuk duan. Po ambientimin me të keqen, që të mos hyjmë me fol keq për popullin, po ka vend, ambientimin me të keqen shqiptarët e kanë dëshmuar. E kanë dëshmuar në përshekuj, e dëshmojnë edhe tani. Mos harrojmë se ne jemi të fundit, jemi 50 vjetë mbas Serbisë që kemi dalë nga perandoria, edhe Bulgarisë që kemi dalë nga perandoria Osmane, 20 e ca vjetë. Jemi të fundit që në një vit pas Rumanisë që dolem nga sundimi komunist. Dhe sot, aq më tepër është një kontekst ku gjithë shqiptarët, në sajtë të një mundësie që ja ka dhënë qeveria e Partisë Demokratike, që janë vizat, heqja e vizave, liberalizimi i vizave, çdo shqiptar i pakënaqur ikën, shumica e njerëzve të pakënaqur gjejnë si mënyrë jo për të mbrojtur një ide të veten
për Shqiprin këtu, por gjenë si mënyrë për të shpëtuar nga paknajsia ndaj Edi Ramës duke i kja. E me gjitha të, për te i kësaj pjesës të mësuarit me të keqen, kjo pjesë e madhe populatës që nuk shkon të votoj, a mund të jetë kjo pjesa e populatës revoltuar? Nuk shprehet. E cila po nuk shprehet, nuk shprehet për një arsye shumë thjeshtë, sepse nuk bindet nga alternativat që ofrohen. Nuk shprehet revolta me heshtje. Revolta me heshtje nuk ekziston. Po kur nuk bindet asnjë alternativa, për shembull në këtë rast, çdo bashki vetë njerëz kanë nga 3 kandidatura. Nuk i bind asnjë prej tyre. Shiko, hapësirat ligjore dhe gjithmonë një popull që nuk do të pajtohet nxjerr lider. Kjo është rregull i përgjithshëm i njerëzimit. Nuk ka një shoqëri të revoltuar që një shoqëri të pakënaqur, një shoqëri që do ndryshimin që nuk prodhon edhe mishërusin e revoltës, lider të vetë. Domethënë kjo është në të gjitha korat, a vin nga shoqëria civile, a vin nga klasa politike, a vin nga sindikalizmi. Nëse hyjmë historisë, gjejmë shumë rrugë që e provojnë në mënyrë gjenetike, si më thanë, e provojnë aftësinë e një populli me nxjerr liderin e vet në momentin që do të shprehë revoltën. Unë mbetem asaj që ka thënë Perikliu i Greqisë 400 vjet para Krishtit, kur themeloi, si më thanë, parimin e votimit demokratik dhe i thot një filozof i Athinës antike, i thot, po kjo do të thot që ustalart, marangozët, këpucart dhe ata që bëjnë shalte e kuajve, samart e kuajve, do t'jenë barabart me ju, që do votojnë potha, po kjo mund rrezikon cilësinë e udhëheqjes, populli do ketë udhëheqjen që meriton. Mirë, shkojmë në Durrës, është Leonida Musaj, dhe shkojmë çfarë ka ndodhur me procesin atje. Leot, përshëndes. Juli, përshëndetje. Çfarë bëhet aktualisht? A kanë shkuar kutit në KZZ? Po, janë mbyllur të 337 qendrat e votimit, janë administruar dhe janë mbyllur proces verbale të gjitha të këtyre qendrave të votimit dhe të gjitha këto kutit, le të them, janë depozituar në 4 qendrat e numërimit, të cilat janë ngritur dhe janë instaluar në qytetin e Durrësit në disa shkolla përkatëse. Përsa i përket të procesit të votimit, ishte një proces shumë i qetë, një proces ashtu si që i ka hije qytetit të Durrësit, duke mos shënuar asnjë incident të rënd dhe temi përveç për ashto disa incidentet të vogla teknike të cilat janë rikuperuar në korekord dhe procesi i votimit ka vazhduar pas një lloj ndërprerje me përjashtim të një qendre votimi atje ku pajisja e identifikimit doli jashtë të përdorimit dhe për këtë arsye deri në zvendësimin e kësaj makinerie, pajisjes që temi, rifilloi sërish të procesin e votimit. Po ishte qendra e votimit atje ku votonte zonja Sako, pra kandidatja socialiste për bashkinë e Durrës, e cila njëkohësisht është edhe kryetare e komanduar në bashkinë e qytetit bregdetar. Në momentet që ajo shkoi për të votuar, qelloi që pajisja doli jashtë përdorimit. Për 2 orë ndërprer procesi i votimit deri në le të themi zvendësimin e kësaj pajisje. Dhe më pas, procesi vazhdoi normalisht. E kuptoj. Leo, po. Më bëj një panoramim, të lutem, si ka qenë Durrës si sot, sepse ka një përqindje shumë të ulët të pjesëmarrjes në votime. 26%, pra është bashkia me përqindjen më të ulët. Si ka qenë Durrës si sot? Ishte mot i keq, i bëri njerëzit të përtonin në një farë mënyre, shkonin të votonin, vazhdoi jeta normalisht, ajo fundjava në Durrës që është aq e njohur në çdo stin me miqë që nuk mungojnë. Kam përshtypje se dursakët i kam bojkotuar këto zgjedhje juli, pasi nga 262.000 votues janë drejtuar qendrave të votimit vetëm 16.000. Pra rreth 28.5% e qytetarve janë drejtuar qendrave të votimit. Pra ka patur le të themi një bojkotim masiv. Kjo për disa arsye, siç e thatë edhe juve në radhë parë, për vetë motin e keq. Në radhë të dytë për vetë fundjavën që dursakët dalin nga qyteti për të shkuar në situacione të ndryshme të Shqipërisë për të kaluar një fundjavë ndryshe. Por gjithashtu ndarja e Partisë Demokratike ka qenë një ndër faktorët që kanë ndikuar në pjesëmarrjen e sotme të
qytetarëve në për të drejtuar qendrave të votimit. Një tjetër faktor është zhgënjimi i madh i qytetarëve të cilët nuk u besojnë më subjekteve politike. Un kam nga burimet e mia brenda Partisë Socialiste 15% e qytetarëve të cilët janë votues të rregullt të Partisë Socialiste sot nuk kanë shkuar për të votuar. Pra janë disa faktorë të cilët kanë ndikuar negativisht për të mbritur të ky numër kaq i vogël në të procesin zgjedhor. E kuptoj, më sqaro edhe një pikë tjetër, Leo, meqense ka qenë në jamar për Maltezi, i cili ka denoncuar fillimisht për një incident të ndodhur, a u verifikuar çështja e fletës votimit me shënimin për zonjën Sako, Emiriana Sako, në një nga qendrat e votimit, u vërtetua? Në fakt, ende po merren personat të cilët janë të ngarkuar me këtë incident, ata po punojnë për ta zbardhur e temi këtë ngjarje, pasi u dukte qartë që një fletë votimi me mbishkrimin mbi votën e zonjës Sako ishte në tavolinën e komisionerëve, por gjithashtu ka patur një incident në shkollën Naim Babameto, atje ku ndodheshin plot 10 qendra votimi, ku simpatizantë Partisë Socialiste ishin të shumtë në oborrin e shkollës, në ambientet e brendshme të shkollës, por ç'është e vërteta jo brenda qendrave të votimit, le të themi. Jamar Maltezi ka patur dhe një incident pasi militantët e Partisë Socialiste në momentet që ai po filmonte këtë incident janë derdhur dhe i kanë marrë me dhunë celularin dhe i kanë prishur videon. Ai e ka denoncuar këtë incident, ka denoncuar në media, ne ishim të pranishëm atje në vendin ku ndodhi ky incident dhe në dijenin time ai ishte edhe ashtu dhunuar, por ai nuk ka pranuar që të jetë dhunuar. Pavarësisht se un kam burimet e mia të sigurta. Pati një lajm për dhunimin e tij në fakt. Burimet e mia të sigurta apo jo zyrtare thonë që ka patur edhe dhunë, jo vetëm dhunë verbale, por edhe dhunë fizike, po zoti Maltezi nuk e pranoi këtë. E kuptoj. Mirë, Aldo, të falenderoj. Aldo, Leo, ndjes. Po. Leo, të falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim, ndërkohë që pritet që të nisë procesi numërimit, ne shohim edhe një grafik në ekran, që është grafika që do t'ju shoqëroj në orën nga ora 22:30 dhe deri në momentin e shpalljes së rezultatit final për zgjedhjet e pjesëshme në 6 bashki të vendit. Numërimi nuk ka nisur ende, ndërkohë që pas këtij transmetimi që ne jemi së bashku do të jetë emisioni humoristik i ABC Kosherja për të tensionuar edhe këtë situatë të tensionuar për ata që marrin pjesë në zgjedhje, kuriozitetin e atyre që votojnë sigurisht, por edhe gjithë lajmet që na kanë shoqëruar, sidomos në këtë javën që kemi lëm pas, pak humor do të gjeni në orën 20:30 këtu në ABC me Kosherën dhe më një herë më pas në 22:30 do të jeni me kolegun Endri Xhafo për të parë hap pas hapi gjithë procesin e numërimit deri në shpalljen e rezultatit dhe kjo është grafika pra që do t'ju shoqëroj që sikurse shihet tani jemi në 0% sepse nuk ka filluar procesi numërimit ende, po që do të fillojnë të lëvizin ato shifra dhe do të shohim pas disa orësh ndoshta edhe trendin se cili do të shkojë në krye të listës, pra cili do të jetë fituesi, ndërkohë nuk u shpallur ende fituesi për Bashkinë e Vorës, e cila do duhet të shpallte rezultatin brenda një ore, sepse atje numërimi është në mënyrë elektronike, ora po i afrohet 20:30 pak nga pak dhe nuk e kemi ende një dalje publike nga ana e Zotit Celibashi për të na bërë me dije se çfarë ndodhi me atë proces. Dua ta sjell edhe një herë në vëmendje se në Vorë u konsiderua një proces pilot i cili për herë të parë do ta mundsonte të shihnim brenda një ore rezultatin përfundimtar të një procesi zgjedhor. Do të qëndroj edhe për pak minuta me zotin Besnik Mustafaj për ta mbyllur së bashku këtë transmetim. Sigurisht ju thash do të jeni më pas 22:30 sërish me këtë proces. Zoti Mustafaj, ende nuk ka nisur procesi i numërimit, ende nuk kemi një rezultat për Vorën. Me gjithë tryezat e marrëveshjeve dhe reformat zgjedhore të bëra deri më sot, me gjithë përparimin e teknologjisë, duket se mbetemi po një lloj. E megjithatë, duhet të nisë sërish një reformë zgjedhore?
dhe cila duhet të jetë diferenca këtë herë? Nuk e di cila do të jetë diferenca, duhet parë njëherë pretendimet e secilës propozimet, le t'i quajmë për një reformë zgjedhore, quhen propozime që do vinë nga secila partia. Qasje nuk dyshojnë shumë apo jo. Por duhet parë raporti i OSBE-s e cili Odirit i cili ka rekomandime për ndryshimin e reformës zgjedhore, duhet parë edhe çfarë lëvizi nga marveshja që u bën fillim qershorit midis Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste dhe që pastaj Edi Rama e ndryshoi në votimin e fundit me ndihmën që kishte në parlament të pseudo-deputetëve që zëvendësuan mandatet e lëna nga Partia Demokratike. Pra në këtë kuptim duhet një konstatim i problematikave që ka sistemi, problematikave që kanë pas marrëveshjet e mëpërparshme midis opozitës dhe maqërant socialiste, pretendimet që kanë të reja që mund të kenë aktorët politik dhe të bëhet një reformë zgjedhore. Por, unë i jam përmbajt gjithmonë një parimi që në qovë se ligji vëzbatohet drejt për dyja palet, ai nuk është problemi kryesor. Problemi kryesor është mënyra e zbatimit ligjit. Kjo është. Dhe edhe një pikë tjetër që doja ta prekja, meqense në çdo proces zgjedhor ne i vëmë veshin shumë se çfarë thon huaj, çfarë thon ambasadorët e huaj në vend. Për këto zgjedhje nuk pati shumë nevojë në fakt, ata nuk është se folën, por folën sot. Sot kanë qenë prezent, duke nisur që nga ambasadori amerikan e Yuri Kim. Çfarë është ky ritual i ambasadorëve të huaj që shkojnë dhe vëzhgojnë? Po tani në këtë zgjedhje çfarë diferencë bën? Njëherë a duhet të ishin sot ambasadorët të huaj, ambasadat përfaqësues të diplomatik si vëzhgues, pse jo? Do të thonë mua nuk më shokon. Ajo çka mua më ka bërë përshtypje dhe ne bashkë kemi diskutuar deklaratat e mëparshme në mbështetje të drejtë për drejtë apo edhe paksa të tërthor të njerës apo të tjetër spal në garë. Pra në këtë kuptim, ambasadorët duhet të ndërpresin ndërhyrje në jetën e brëndshme politike, e cila ka rrezik të ndikojë mbi vullnetin e popullit. Por pjesa tjetër, ato janë për të parë, për të bërë raporte qeverive tyre, nuk ka ndonjë të keqe. Zotë Mustafa, unë falenderoj. Faleminderit që ishe në ABC mbrëmjen e sotme, faleminderit edhe për këtë bisedë, komentet që shoqëruan në këtë transmetim së bashku, i cili në fakt nuk është transmetimi i fundit sa i takon procesit zgjedhor për ditën e sotme. Çfarë ka ndodhur në 6 bashkitë e vendit është votuar sot, janë 3 komuna në Shkodër për shkak të motit keq nuk e kanë nisur fare procesin e votimit. Mënyra se si do të veprohet është në rast se diferenca mes vendit të parë pas përfundimit të procesit numërimit dhe në vendit të dytë është më pak ose afërsisht e barabartë me numrin e votuesve të këtyre komunave ose njësive administrative, atëherë në këto zhvillohen zgjedhjet. Në rast se është diferenca më e madhe se sa numri i votuesve, atëherë nuk ka arsye që të zhvillohen këto zgjedhje. Kështu do të funksionojë dhe kështu funksionojnë. Moti ka qenë i vështirë sot në Dibër, në Shkodër, në zonat e thella me temperatura shumë të ulta, me rreshje bore. Kjo solli një seri problematikash. Disa incidente janë regjistruar edhe në bashkitë e tjera gjatë procesit të votimit ditën e sotme, por nuk mund të flasim për incidente të rënda që mund të ndikojnë në proces. Është mbyllur procesi në orën 19:00, kanë mbritur pak nga pak në gjitha zonat, në PKZ edhe kutitë e votimit dhe pritet të nisë procesi i numërimit. Në orën 22:30 minuta do të jeni me Endri Xhafon deri në gjithë procesin e numërimit dhe deri në mësimin e rezultatit final. Mirupafshim.